Clevio I kërkoj falje, Noizy I përgjigjet publikisht, nuk kam besim tek ty. Drama mes Noizy dhe Clevios po vazhdon edhe pse ka shenja pozitive për ulje të tensionit, pasi doli nga burgu dhe pas shumë shereve të shumta, Clevio fillimisht kërkoj ballafaqim e pastaj ka vendosur të kërkoj falje. Madje e ka konsideruar Noizy majën e piramidës. Por I menjëhershëm ka qenë edhe kundërpërgjigja e Noizit pas statusit të gjatë që Clevio bëri në TikTok. Uroj të qetësohesh sepse përveç vetes dhe shoqërisë tënde, merr në qafë gjithë familjen dhe miqtë tu të afërt, që thua se I do shumë. Janë të gjithë me zemër të ngrirë se çfarë do brot shkollisësh ti në live-in e radhës, duke argëtuar kalamaj dhe njerëz të smirt në internet, sepse të jesh I sigur që njerëzit e mëdhenj dhe të hajrit nuk të ndjekin kur ti vetëm shan dhe ofendon. A I dim se, sepse nuk është diçka e bukur, e diçka e rrallë. A ka mundësi të bësh art, hargjoj energjinë tënde duke bërë diçka të hajrit, sepse ato që ke bërë deri më tani janë argëtu kalamaj me idiotizmat dhe kjo gjë nuk është e bukur. Unë ende s'kam besim tek ti, gjithsesi shofi, të jesh mirë. Mos rri në live sepse ato janë bërë për të lënë njerëzit duke parë ekranin e një telefonit. Bota ka shumë shumë se sa Instagrami, TikTok. Kështu që fix yourself, young man, ka shkruar reperi në Instagramin e tij.